Natalia vuan nga talasemia. Ajo duhet të marrë gjak 3 herë në muaj. Duhet të vijë të paktën 2-3 herë në muaj. Sa qese gjak? Në disa raste marr 2 sepse mund të ketë më shumë dhurues dhe në disa raste marr 1. Ka më pak dhurues. 12 vjeçaria nga Vlora në disa raste nuk merr sasinë që i duhet. Ndihem më pafuqishme ndonjëherë dhe në orën e fizikulturës duhet të bëjmë dhe ushtrime, po ndonjëherë nuk mundem që t'i bëj të gjitha. Po, për shkak të punës, si marr gjak dhe nuk duhet lodhem dhe mami më thot mos u lodh shumë. Personat talasemik janë ata që vuajnë më shumë nga këto mungesa. Në Shqipëri janë rreth 155 fëmijë talasemik që marrin trajtim. Shpeshherë dhurimet nuk mjaftojnë. Në qendrën e dhurimit të gjakut, rezervat janë të pakta. Aktualisht janë 11.8 dhurues për 1000 banor. Sipas organizatës botërore të shëndetësisë, që të ketë mjaftueshëm gjak, dhurimet duhet të jenë 13 deri në 15 dhurues për 1000 banor. Bledja Andiqa dhuron gjak sa herë të mundet. Është akoma ajo tabuja në shoqërinë tonë që dhurimi i gjakut mendojnë edhe sikur i shkakton ndonjë problem. Jam deri realisht mirë duke menduar që unë nga 10 minutë që jam që po humbas të kohës, le të themi, do ndihmoj një person që realisht e ka nevojë. Në 4 muajt e parë të këtij viti, janë kryer rreth 2800 dhurime. 20% e tyre kanë qenë dhurues vullnetar. 80% e tyre shkojnë të dhurojnë gjak vetëm në rastet kur një familjar i tyre ka nevojë. Talasemia mund të zbulohet që në 7 zani. Fëmijët me anemi të lindura vinë si rezultati i martesës dy individëve mbartës të këtij defekti genetik. Jo në 100% të rasteve, por në 25% të rasteve në çdo 7 zani. Dhe pastaj me vullnet të lirë, çifti vendos nëse do ta vazhdojë 7 zanin apo do ta ndërpresë në rast se fëmia rezulton fetusi rezulton i sëmurë. Mjekët thonë se ka një rënje të personave të regjistruar me talasemi në vitet e fundit, por ende nevojat për gjak nuk plotësohen. Ndaj secili prej nesh mund të bëhet hero i dikujt, duke dhuruar gjak.